nuk do kem dhe kolegët të tjerë në teren për mësuar më shumë detaje, si nga situata në ambientet e Partisë Lirisë, po ashtu dhe nga Policia e Tiranës, ndërkohë jemi sërish me Enin Ferratin. Po, Enin, kemi ndonjë të re tjetër, sepse ndoshim pak minuta më parë deklaratën e Sali Berishës. Në fakt, në rrjetet sociale, kryesisht mediat që operojnë në rrjetet sociale, kanë filluar të qarkullojnë edhe disa pamja po foto, ku duket edhe momenti i ndalimit të kreut të Partisë Lirisë, ku duken se ndërhyra është bërë nga forcat operacionale, kryesisht kanë qenë forcat maskuara, të cilat kanë ekzekutuar vendimin e gjykatës së posaçme, lëshuar sipas gjitha gjasave mëngjesin e sotëm me kërkesë të prokurorisë posaçme në udhëheqjen e byros kombëtare të hetimit. Siç thamë edhe më herë, zoti Meta ka qenë duke lëvizur drejt Partisë Lirisë atje ku kishte lajmëruar dhe një konferencë të zakonshme për mediat ku kryesisht zoti Meta ditët e fundit ka folur për çështje të ndryshme duke akuzuar edhe qeverinë për fenomene apo kontrata abuzive sipas Partisë Lirisë. Zoti Meta, sipas gjasave për të, është lëshuar masa e sigurisë e arrestit me burg, ndërkohë që siç thash më herët, sipas gjasave ende jo zyrtarisht është bashkuar procedimi penal i hetimit pasuror për familjen Meta dhe gjithashtu bashkë me të pjesë e këtij hetimi dhe procedimi penal ka qenë edhe dosja Qes Dia. Sipas informacioneve, siç thash edhe më herët, po, kemi një masë sigurie edhe për personat e tjerë të lidhur me zotin Meta, ku sipas informacioneve kemi edhe një masë sigurie detyrim paraqitje për zonjën Monika Kurimadhi, por kjo mbetet për të parë në raport me çfarë ka ndodhur, pra se si janë bashkuar këto dy çështje dhe se si prokuroria e posaçme ka arritur që të verifikojë akuzën e pastrimit të produktit të veprës penale për zotin Meta, por dhe atë të korrupsionit. Gjithashtu, pritet nga moment në moment që prokuroria e posaçme të japë një sqarim ezaurues lidhur me këtë hetim, disa vjeçar që është zhvilluar nga prokuroria e posaçme, ndërkohë që tashmë kemi edhe një foto të cilën regjia mund t'ju ndihmojë se si është ndaluar makina tip Hyundai që kryesisht lëviz zoti Meta, i cili gjithashtu në këto momente ka mbërritur në drejtorinë e policisë Tiranës, ashtu siç lajmërua më herët, ku do t'i komunikohet, do t'i vihet në dispozicion vendimi i gjykatës për masën e sigurisë, ku më pas zoti Meta. Okej, ja, ndjekim këtë moment, kjo është foto ku shprehet se qëruar dhe arrestuar Ilir Meta. Pra, jeni nëse mund ta kuptojmë, këto janë efektiv të fortë të kujt janë të BGH-s, policisë, kujt janë efektivët që kanë bërë arrestimin Ilir Metës, nëse kanë informacion. Atëherë, efektivet janë efektiv të forcës së posaçme operacionale, të cilët operacionin e kanë zhvilluar në kuadër pikërisht edhe në drejtimin e byrës kombëtare të hetimit. Me sa duket, zoti Meta është mbajtur nën survejim dhe është gjetur momenti kur ai të ndalohet, siç tham, diku tek kthesa e Kamzës, ku ka qenë duke lëvizur në drejtim dhe në hyrje të qytetit të Tiranës, atje ku do të shkonte pikërisht në sedinë e Partisë së Lirisë për të dhënë dhe një konferencë për shtyp. Forcat janë forcat operacionale të drejtorisë së përgjithshme të policisë së shtetit, të cilët kanë lëvizur dhe kanë kryer veprime konkrete në terren në udhëheqjen e agjentëve të byros kombëtare të hetimit, të cilët kanë qenë edhe pjesë e hetimit të dosjes që me sa duket ka çuar në pranga kreun e Partisë së Lirisë. Me sipas informacioneve paraprake ka edhe një masë sigurie arrest në shtëpi, detyrim paraqitje ndjes për zonjën Monika Kurimadhi, ndërkohë që mbetet për tu parë nëse ka edhe personat e tjerë të lidhur, pasi sipas gjasave është edhe një person, ka edhe një masë sigurie të tretë, detyrim paraqitje, por ende nuk kemi arritur të mësojmë identitetin e personit dhe çfarë lidhje ka ai me këtë dosje, qoftë me Ilir Metën apo qoftë edhe me zonjën Kurimadhi.
Ok, pra kjo është, shohim në një momenti kur forcat operacionales kanë bërë të mundur arestimin dhe zbatimin e urdhrit të prokurorisë për arestimin e Ilir Metës, paktuar është momenti kur Ilir Meta është vënë në pranga në automjetin e tij të rrethuar nga efektivët e operacionales dhe prandaj ai është dërguar në ambientet e drejtorisë së policisë së Tiranës.